Si lajmit minutës së fundit, Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Ola. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, krahas hetimit penal që po zhvillon ndaj drejtorit të autoritetit rrugor shqiptar Ervis Berberi dhe dy personave të tjerë ish ortak të tij Valter Begaj dhe Ervis Lami, ka kryer edhe hetim pasuror, pasi ndaj tyre rëndojnë dyshimet për veprën penale të korrupsionit. Dhe konkretisht me kërkesë të spak, gjykata ka vendosur sekuestrimin e disa pasurive që zotrohen nga zoti Berberi në mënyrë të tërësor, por edhe personat e bashkëlidhur me të. Sipas vendimit të gjykatës, konkretisht janë sekuestruar aksionet e shoqërisë DAM SHPK, shoqëri e cila disponohet ose kontrollohet në mënyrë të tërësor nga zoti Ervis Berberi. Ai fillimisht e ka blerë këtë shoqëri nga Valter Begaj, me cilin kishte punuar më herët në një tjetër kompani private, e ka blerë për shumën prej 800 eurosh dhe më pas e ka shitur tek personat e besuar dhe sërish kompania është kthyer në duart e Valter Begaj me një vlerë prej 1.7 milion eurosh. Ndërkohë, sipas pak, përmes korrupsionit, pasi zoti Berberi ka drejtuar drejtorinë e eficiencës së energjisë, por edhe autoritetin rrugor shqiptar, ka favorizuar ish ortakun e tij Begaj dhe njeriu e tij të besuar Ervis Lami, duke u dhënë atyre tendera në kompaninë Net Group dhe më pas ka përfituar rishvet përmes kompanisë DAM. Të gjitha paratë e përfituara, sipas prokurorisë posaçme, zoti Berberi i ka investuar për blerë pasuri të paluajtshme në emër të shoqërisë DAM SHPK që e kontrollonte në mënyrë të tërësor, pra ishte pronari de facto i saj, dhe ka blerë pasuri të ndryshme siç janë sipërfaqe toke në Mangull të Tiranës. Të 5 sipërfaqet e tokës janë sekuestruar nga ana e prokurorisë dhe duhet që zoti Berberi të konfirmoj burimin e të ardhurave për blerjen e tyre, dhe nga ana tjetër janë sekuestruar edhe disa automjete në pronësi të shoqërisë DAM. Nga hetimet rezulton se Ervis Berberi në krye të drejtorisë së eficiencës së energjisë dhe më pas drejtorisë së autoritetit rrugor shqiptar, pra si drejtori i përgjithshëm i autoritetit rrugor shqiptar, ka firmosur 6 tendera në favor të ish ortakëve të tij. Më pas ka përfituar rishvet dhe i ka investuar në pasuri të paluajtshme. Ky është vetëm një pjesë e parë e hetimit sa i përket pasurisë, sepse prokuroria e posaçme është duke vijuar hetimet jo vetëm sa i përket faktit penal dhe abuzimet që mund të ketë me tenderat e rrugëve apo në pozicionet që zoti Berberi ka patur, por duke vijuar hetimet edhe në drejtim të individualizimit të veprës penale për zyrtar apo zyrtarë të tjerë të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe po heton edhe rolin e ministres Belinda Balluko. E kuptoj. Faleminderit, Klodi. Faleminderit juve.